Jetmira. Alo. Urdhëro. Jetmira ti je? Pe më, kush je ti më? A je ti Jetmira? Alo. Urdhëro. Kush është Jetmira? Jetmira djali im është. A, është Jetmiri? E. A, se ke shkruajtur Jetmira këtu, prandaj. E di ku e ke shkruar? E di ku e ke shkruar? Alo? Urdhëro. Mos të zgjova që nga gjumi, më fal. Alo? Alo? More kush je, more kush je ti? Po unë jam Arditi, moj. Iku more, iku more. Të betojmë, jam Ardit Gjebrea. Alo? Jam Ardit Gjebrea, ku të iki? S'kam ku iki, këtu në Telebingo jam. Ha? Më fal, më fal. E mos e vrit mendjen, s'ka gjë, më fal ti që të zgjova. Më fal, më fal. Po mos e vrit mendjen fare.